Atëherë, a mund të na tregoni se si ka ndodhur që njëherë të rezultoni pozitiv me COVID-19 dhe pastaj negativ? Do të shkoj në mënyrë kronologjike se si është orë deri te testimi i parë. Me qenë se kisha kontakt me dy persona cilët më herët ishin diagnostifikuar me COVID, atëherë më bërë lindi dyshimi që mos jam i prekur nga COVID-i, edhe insistova me bona testin serologjik me datë 23 nëntor të dy të këtij viti do të thotë. Edhe nga ai testim rezultova pozitiv. Mande ju mbylla 3 javë ditë, u mbylla mrena, fillova me përdor terapinë, duke fillu prej fraksiparinës, antibiotikëve, vitaminave të ndryshme, kundër Covidit, por fatkeqësisht, apo fatmirësisht, them për vete, nuk isha simptoma të Covidit të cilat po dëgjoj nga institucionet shtetërore që thonë jo ngritje temperaturës, jo dhimbje koke, jo barkësitje, jo gjithë ato, asë një nga ato elemente nuk e kom pas, por çka kam vrejt, shembul tek ngjizja e gjakut, didimeri, edhe CRP-ja, këto kanë qenë të rritur, na çka që jo më ekspozu shpenzimeve të mjeteve materiale, duke i bë analizat në laboratorët privat, se dihet që as didimeri, as CRP-ja nuk bëhen në laboratorët shtetërore, ma këto jam detyru t'i bëj privat. Por tash, sot isha faktikisht në një laborator Medilab për me bo një test rëzdi si u qujë ka i testi, por për me dit a ke pas COVID edhe a ke. Por fatë mirësisht më thot ai që as nuk e ke pas, as nuk e ke. Tani, tek unë shtrohet pyetja, kujt ti besoj? A ti besoj mjekësisë familjare tek ndihma e parë në ndarëtani, që e kombo në institucion shtetëror këtë testin serologjik, apo ti besoj këti. Tash unë jam në huti, nuk e di a e kom pas, a se kom pas, edhe si do të vojnë punë më tutje. Gjatë kohës, pra, sa ju keni shkuar të testoheni, a ju ka shëshëruar edhe dikush me juve, a ka qenë pra dikush me juve dhe a ka rezultuar edhe dikush tjetër, pozitiv ose negativ, a ka pas problemin e njëjtë në familje, ashtu si kur ju? Jo, fatmirësisht, ditën kur jemi testu edhe unë dhe bashkëshortja, unë kam rezultu pozitiv, ndërsa bashkëshortja negativ, dhe gjatë tanë kohës ka qenë e pranishme këtu me mu, me qenë se jam edhe person me aftësitë kufizuara, person i verbër, kujdesi është të mëse i nevojshëm dhe i domosdoshëm i personit dytë në tekon, por fatmirësisht nuk ka simptomas, nuk ka shenja të infektimit. Ju thatë pra që ju e keni vazhdu trajtimin ashtu si kur pasi që ju kanë thënë që keni rezultu pozitive, keni vazhdu trajtimin me analiza, me Me barna, barnë nuk ka. pra a ju ka kushtu shtrejnët këtë trajtim me gjithë se ju po pretendoni pra se keni qenë shëndoshe mirë. Po, me qenë se ju kam nënshtru terapisë të Covidit, ato dikon shpenzimet, mund të them dikon 300-400 euro, më ka kushtu qëndrimi 3 javor në shtëpi, me barna, ampulla, gjithë ato. A keni bërë, pra gjatë këtyre 3 javëve, sa keni qenë të izoluar, a keni bërë edhe kontrolla të tjera mjekësore, a keni qenë në kontakt me mjeku në juaj Vazhdimisht që ju ka kontrolluar për herën e parë? ku pas kontakt, ma te për mes telefonit, ma ndaj kam qenë edhe me kërku një vërtetim që mund të dalë lëveshëm, por fatkeqësisht s'ko mund me marë askon, as në IKSHPK, as në mjekësinë familjare ku e kom bërë testin e parë serologjik, atëherë ma është dashë sot me bërë testin privat po ashtu, për me ditë se a jam pozitiv, apo a kam qenë pozitiv edhe si është gjendja, por sot fatbarsisht doli që as nuk e kom pas, as nuk e kam. E tash po thonë prap shtrohet pytja, kujt t'i besojmë? Ma te për t'i besoj vetë vetës që e kom di vetën mirë për kunder, që kam bërë shpenzime, kom marë terapik, anti-Covid, ndoshta se kom pas Covidin fare. A do të paraqesni ndonjë ankesë ndaj institucioneve ku ju jeni testuar? Paj, thuj një fjallë e popullit, kusht rehe kadia, ku po anë kusht e kadia, kujt më ju drejtu?
tu e ditë institucionet tona çfarë janë, edhe sa mundesh marrë drejtë aty, tash me fillu një procedurë tillë gjyqësore, mas pak ti Covid-i veç shkon se vaksina po vjen qysh vitin e arshëm, edhe shkon 3-4 vite, proceset gjyqësore zgjasin 5 vite, 10 vite, kështu që do të pajtohë me atë se çka, letu i mbetet në ndërgjegje institucioneve, qoftë private, qoftë shtetërore. Për me ishu, përfundimisht, pra dilemat e juaja, a do të testohen edhe njëherë për COVID? Po, pa tjetër duhet mu testu edhe njëherë me verifiku, por nuk di tash ku, a me shku në institucion shtetëror, apo në institucion privat.